Leon doğa çıkıp namazı farz dhe sünnete. Kjo është një çështje për cilën ka disa interpretime. Ka për interpretimeve që thonë që nuk bën. Ka me dheb që thotë nuk bën. Pasi lutjet në namaz duhet jenë vetëm në gjuhën arabe. Dhe ky nuk është mendim i qelluar. Është mendim koxha i njohur. Ka mbështetës ky mendim dhe njerëz që e mbrojnë si opinion. Përsa mendimi tjetër që është mendimi shumicës, është se lejohet. Pasi në fenë tonë nuk ka argument që e ndalon një gjëtë tjilë. Dhe kanë thënë gjithashtu, pejgamberi sa ose më ka thënë, momenti që njëri është më pranë Zotit është kur është në sejde. Pra ndaj shtoj një lutjet të atë kur t'jeni në sejde. E qëfar shtoj lutje unë kur s'di arabisht? Po unë nuk e zbatoj të këtë porosit pejgamberit alayhis salam. Ose pejgamberi alayhis salam thot, mbasi të kënoj njeriu të jatin salavatet dhe duat, të zgjedhë prej lutjeve çfarë të doj, se është momenti më i voliçëm për t'i përgjigjë Zotit. E unë që s'di arabisht, për çfarë lutem? Sa i thot zgjidh çfarë dush, po s'di arabisht. Prapë këtu nuk e zbatoj dot porosin e pejgamberit alayhis salam. Që se do thush i lejohet më lutë shqip, atë e unë e zbatoj porosi në profetit. Edhe në seshde, boni sa më shumë dua, së mund të lutëm shqip, që të ndoj zemra. Dhe porosi në pejgamberit alayhissalam para selamit me bo dua, qëfar të dua unë të zjedh, sepse unë ditë lutëm gjurë shqipe. Kanë thënë, ata që e kanë ndaluar, kanë një argument fort, kanë thënë, a nuk thot profeti alayhis salam falur në si që janë falur unë? Po. Pejgamberi në çfarë gjuhë është falë? Arabisht. Ti që lutesh një gjuhë tjetër, përveç asaj gjuhë që është lutë profeti, e duke bërë bidat. Kush është përgjigja? Cila është përgjigja? Kjo është e saktë. Po mos tishin këto dy hadithet tjera. Kjo është shumë e qëlluar, po mos tishin këto dy hadithet tjera. Hadithi që thot, momenti që njëri është më pranë Zotit të ti është kur është në sejde. Pra ndaj boni sa më shumë lutje në sejde, dhe mos tishtë e kjo hadithi tjetër që thot, dhe para se me dhonë selam, boni dua dhe zidhni për dua dhe qëfar të doni, sës është momenti më i voliqëm për të marë përgjigjen e lutjes. Po mos tishin këto dy hadithe, arsyetimi i tyre është shumë i fort dhe se lund topi. Po ja që e lujti topi, se erdhen dy argumente shumë të forta që e bën atë mendim të konsideruar, sepse është mendimi i një medhhebi, por se jo i qëlluari dhe i padiskutueshëm. Dhe Allahu e din më së miri.